Seanca Suprem të spodallon nga të tjera. Nderuar ministra, të nderuar deputeta, deputete. Pasi për faktin se kuvendin po udhëheq tjetër kush në vend të Jakup Krasniqit, por ky i fundit që ka hequr dorë nga një vizitë në Bankën Qendrore të Kosovës, nuk vënohet të vjen në sallë. E te Krasniqi nuk ka ndruar vetëm agjenda. I pari kuvendit del se ka ndruar edhe fjalor dhe është penduar për atë që ka thënë një ditë më parë. Të nderuar deputet, unë dëshiroj që edhe nemen do të para jush edhe para opinionit ta tërhek fjallin e djeshme për ministrat, pa morë për asysh fjalla jeme a ndryshon, a nuk e ndryshon gjendjen, unë e tërheki fjallin. Ajo për qëfar po kërkon falje Krasniqi të ajten e prishi keq me Bajram Recepin. Regjia janon fjallën. Mirë po në PDK kredito deklaratat e sekretarit të përgjithshëm, nuk po shihen si diçka e pazakonshme, për Adem Grabovcin kjo shprehje demokracisë. Është mbyt një herë përgjithmonë forma centraliste e diktatit e tjera, kur nuk është leju shprehja e lirë. Ky bili ka mohuar të ketë ndonjë iniciativë për shkarkimin e Krasniqit, pavarësisht se ky fundi tha se karriken mund t'ja marrin vetëm 80 votat e deputetve. Gjithë një kompas raporte shumë të mira. Se ka përqarje brenda PDK-s, mohon edhe nën kryetari Hajreddin Kuqi, i cili ka një përgjigje interesante sepse shefi i tij po hesht përballë këtyre situatave. Ende u dha mort koft. Kështu është i zoti shtëpisë tonë me gabuaj me përmirësim. Në vëmë gabuaj s'ka kush e përmirësim. Kuqi ka edhe një koment për epitetin që Krasniqi u dha ministrave. Po, po keni pru ministra rrugoqe dhe ja poshi ajrin. Ka qeveria rrugoqe.